se thuhet që ju thatë që nuk është detyrim për qytetarët, por në fakt, në insertin hyrës, Ministria Financave sqaroi që pensionet nuk do të shkojnë më nëpërmjet postës, pra do të shkojnë nëpërmjet krye llogarive bazike. Kështu që në një farë mënyre, në mënyrë indirekte, po bëhet detyrues për qytetarët që ta përdorin llogarin, pavarësisht se nuk detyrohen ndoshta se cila bank duhet të zgjedhin. Kështu që zonja Radončić, si mendoni, vjen në ndihmë qytetarëve, domethënë ky detyrim i ri në praktik po e quaj? Duhet se në ligj nuk është, por në praktik do bëhet detyrues në një moment. Duhet ta nisja me faktin që edukimi financiar, qoftë për bankat dhe në përgjithësi, nga një qytet në një qytet tjetër nuk është i njëjtë. Për të mos fol pastaj nga një zonë rurale në një zonë tjetër rurale, për të mos folur pastaj nga një moshë në një moshë. Kështu që për mendimin tim, për momentin, pensionet. Është pak e vështirë, madje edhe për të kuptuar, ne po flasim, po mundohemi ta thjeshtojmë, por nëse ne na ndjek një moshë e tretë, do ta ketë prapë vështirë, do ta ketë shumë pikë pyetje se çfarë është kjo, si do ta bëj, ndoshta do ndjej edhe ankth pse unë duhet ta marr pagesën me kartë, se ka shumë dhe nga ato pensionistë, të cilët nga pamundësia, ndoshta dhe shëndetësore mund t'ia marrë edhe një afër. Por nëse do të aplikohet për ky lloj sistemi, ka shumë pensionistë të cilët ndoshta do t'ia kalojnë këtë afërmit, do kenë këtë pasigurinë. Banka nuk e pranon të vi dikush. Po pra, pa prokurë.